Nga Shkodra ish kryeminist Sali Berisha kërkoi demokratëve të ndahen nga Luzim Basha, sepse e pret vrima e miut nga ky revolucion që nuk ka të ndalur. Askush nuk ka të drejtë të luajë me pluralizmin politik, dhe ata që mbështesin Bashën për kryetar opozite tallen me shqiptarët, tha Berisha. Ndauni nga Luzim Basha, se atë e pret vrima e miut nga ky revolucion që nuk ka të ndalur. Askush nuk ka të drejtë të luaj me pluralizmin politik në Shqipëri. Ata që mbështesin Bashën për kryetar opozite, ata tallen me përçmim ndaj shqiptarëve. Shqiptarë që mbështesin Bashën për kryetar opozite, tallen me lirinë, me vlerat e pluralizmit, me vetë pluralizmin politik në Shqipëri. Berisha ju drejtua dhe ndërkombëtarët duke thënë se ky është revolucion paqësor, por i pandalshëm. Ndërsa, duke folur për sulmin e 8 janarit, Berisha tha se demokratët donin vetëm të nxjerrin banditët nga shtëpia e tyre. Thirrja ime për partner ta ndërkombëtar, ky është një revolucion paqësor, por ky është një revolucion i pandalshëm. Demokratët me datën 8 janar s'kërkonin asgjë tjetër, por atë që do bënte çdo policie një vendit lirë, të nxirin nga shtëpia e tyre banditët që kishin pushtuar shtëpinë. Cili është ai qytetar që shikon shtëpinë e tij të mbushur me banditë dhe nuk lufton për nxjerrjen e bandës nga shtëpia? Sidomos kur ajo është bashkë me policinë, çfarë po vendos, çfarë po bënim ne, ç'kërkonim ne dhe ç'kërkojmë ne me 8 janar? Se 8 janar është vetëm fillimi. E ja fjalën unë ju. Protestat tona s'ndalen gjerë fitoren tonë. Sali Berisha u prit në Shkodrën me ovacion nga një numër i madh demokratë.